Mirë, duhet ta marrim me qetësi sido që të jetë, është fati ynë dhe duhet ta pranojmë fatin apo jo. E vërtet, është e kemi fatin shpresë dhe marrëzi, ka thënë Aurela Gaçe, edhe shpresë dhe marrëzi. Megjithatë, emisioni Mirëmëngjes Shqipëri sigurisht është bërë herë pas here, promovim shumë mirë për sa i përket talenteve. Të paktat, jo të paktat kanë qenë rastet pikërisht që kemi promovuar të rinj që meritojnë vëmendje dhe kështu do të jetë edhe rasti ditës sotme ku ne do të flasim për një super talent në sportin e notit. Të thuash talent është pak, duke qenë se është një vajzë 12 vjeçare, por është kampione e Shqipërisë. Ka thyer disa rekorde, jo vetëm brenda Shqipërisë, por edhe jashtë, një sër kupash, një sër medalje, shumë e talentuar. Kështu që ne kemi kënaqësinë të themi mirëmëngjes Arla Dërmishit, e cila do të jetë me ne në studio. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Dhe Angela, e cila është nëna e saj. Angela, unë e njoh me Angela Bullati, por që sigurisht ashtu jam. Ashtu jam akoma. Nuk e kam ndruar Florin. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se u gjetëm. Në fakt flasim pak me Angelën përpara se të shkojmë tek emocionet që përjeton tashmë, si rrjedhoi edhe punës e fryteve që Arla ka marrë. Flasim pak për rrugtimin e Arlës në që në filles të saj të dëshirës për të qënë në sportin e notit, si ka njësur? Ka qënë thjesht dëshira Arles për të notuar, gjatë muajt vetë verës, më ndishte mjaftë natyrshëm, pa vështirësi, dhe kështu vendosa që gjatë periudës dimrit, u lumtoja nëse ekzistonin kurset notit, dhe bëra regjistrimin kur Arla ishte shumë e vogël, vetëm 5 vjeç, ka qenë regjistrimi i Arlës në kursin e notit, dhe kështu vazhdoi rrugtimi i saj, le të themi, që u pikas nga trajneri, që Arla kishte mjaft talent dhe nuk mund të ishte thjesht një notare e thjesht, por të ishte një notare profesioniste. Tani thonë që fëmia është pak pasqyrë e prindit, diku Arla ka parë që është munduar të kopjojë në mënyrë më të mirë të mundshme. Pra, edhe ti je marrë me sport dhe ka qenë një lloj injektimi, domethënë me shumë dashuri. Po, dhe unë e kam merë me sport dhe noti është sporti më i preferuar, unë për vete e kam shumë pasion notin, dhe kur Arla më ndiqte gjatë notimit që unë bëja në det, le të themi, më përqente shumë që kishte një natyrë shmëri, një lejtë shmëri, dhe më thënë në kryerjen e këtit si sport, dhe mendova që ta regjistroja si sport, jo thjesht të notonte natyrë shumë. Por, nga nga tjetër ne dim që noti, sportin në tërsi ka një disiplin të jashtëzakonshme nëse i referohemi regjimit ushqimor apo edhe regjimit në fjetje. Sa vëmendje dhe rëndësi kushtoni ju Arlës në këtë pikë? Është shumë rëndësishëm regjimi ushqimor, jo vetëm për Arlën që është sportiste, por për çdo fëmijë mendoj, çdo prind fokusohet që fëmia të marrë ushqimin sa më të shëndetshëm përgjatë gjithë ditës. Pa tjetër që Arla e ka më specifik pjesën e të ushqyerit, sepse i duhen kaloritë e nevojshme për të stërvitur gjatë ditës, sepse ka një stërvitje mjaft intensive, sidomos tani që është pak më e rritur. Dhe këtu një falënderim special, në qoftë me lejonin, doja të bëja të dyja gjysheve të Arlës, që kujdesen për zgjedhjen e produkteve ushqimore dhe ta bëjnë atë të sa më cilësor dhe më të shëndetshëm që të ketë Arla kaloritë e duhura për gjatë ditës. Mirë, Arla, na fol pak tani për sa i përket vetes tënde. Sigurisht që ti ke filluar notin shumë e vogël, ndoshta se mban mend kur ke qenë 5 vjeç edhe deri tani që je 12, megjithatë të kanë ngelur kështu reminiscenca të vogla nga fëmijëria jote. Si ka qenë? Shkoj me qejf në kursin e notit? Kam shkuar gjithmonë me qejf, se më pëlqente shumë si sport, ishte një aktivitet shumë i bukur që e bëja mbas diteve. Tashi më duket si një sport shumë i bukur dhe si një pjesë shumë e rëndësishme e jetës tim. Megjithatë, ka një stil të veçantë, pra ka disa stile të ndryshme të notit. Në not ka 4 stile gjithsej dhe stili që unë jam më mirë stili delfinit, dhe pse është një nga stilet pak më të vështira, mua më pëlqen shumë. Mirë, dhe është pikërisht stili i delfinit me cilin ke thyrë rekordet e tua? Po. Na fol pak për rekordet. Rekordi parë është ku kam qenë 10 vjeç në kampionatin Teuta Cup, ku thyva rekordin tim të parë për 50 metra delfin. Aty nisi edhe profesor që të më shtynte më shumë që të merresha me këto gara. Çfarë ndodhi pikërisht atë ditë që ti thyve rekordin? Sepse për të gjithë ata që ndoshta merren me sport dhe të kuptojnë, përveç stërvitjes tënde dhe më së të merituar, por çfarë ndodhi brenda teja atë ditë pikërisht që ti arrite që të thyesh këtë rekord? Ishe më e motivuar, kishe ngrënë më mirë, kishe më shumë besim tek vetja jote, pra duam të dim edhe një kështu element sekret. Nuk e di. Apo thjesht ndodhi? Thjesht ndodhi, isha shumë e lumtur.
Më gëzova shumë, të gjithë erdhën aty, bravo, bravo, isha shumë i lumtur. Dhe pas kësaj pjese, pasaj ti fillove që vetëm të thyesh rekorde, apo jo? Duke qenë se shohim një mori medaljesh edhe kupash, të cilat ti i ke sjellë në studio, jam i bindur që do të kesh ende në shtëpi, nuk i ke sjellë gjithë. kemi shumë akoma. Edhe shumë do të kemi. O Flori, çfarë disha të theksoja, ishte që ky vit ka qenë një vit shumë impresionues për neve si prindër, për arën gjithashtu, sepse ka thyer rekordet e një pas njëshme, dhe këto kanë ardhur për një afat kohor shumë të shkurtër, jemi shumë të lumtur, shumë të surprizuar, shumë të kënaqur, unë jam shumë krenare për arën, pasi për një afat kohor shumë të shkurtër, arën ka thyer shumë rekordet e një pas njëshme, madje ka rithyer dhe të vetat, tu vlen për të përmendur rekordin në 50 metra stil delfin, 100 metra stil delfin, 200 metra stil delfin dhe 100 metra stil mix, që është një notim, 4 notim, i përzier, dhe më thënë. Dhe shpresojmë që Arla dhe në vimësi të ketë këto lloj po Arla nëse ecën në këtë ritme ne shumë shpejt e pas kemi në lojë olimpike. Po sepse ideja është që çdo sportist tërvitet për të fituar, por rekordet janë pjesa më e lartë, po që tani paralelisht me suksesin e Arlës, e parë kjo nga këndvështrimi i një prindi ka mështypjen që rol shumë të rëndësishëm keni dhe ju si prindër, sepse nuk është kollaj që nga mosha 5 vjeçare ta ndjekësh për ditë në kurse ta përgatisësh për ditë që ndrosh pranë kur dështon, sepse kam përshtypjen të shumë ta kanë qenë raste, se ndryshe nuk mund të jemi fitues. Sigurisht, sigurisht. Një rol të kanë ardhur dhe fitoret pastaj. Një rol të rëndësishëm keni pasur dhe ju si prindër. Kush e ka shoqëruar më shpesh? Sa e lodhshme bëhet që ta shoqërosh për ditë? Atëherë, pjesën e periudhën e parë kam qenë unë që kam jam marr jashtëmase me Arlën, pasi baba ishte më i përqendruar në punë dhe ishte më i tërhequr le të themi, kurse tashi është babai që merret shumë. Ashtu filloi ta kuptoj lezetin e medaljeve. Po po, dhe është babai ai që komunikon mjaft mirë për pjesën e stërvitjes, fitoreve, e stimulon, i jep atë qetësinë e dur, sepse të dy gjejnë gjunë përbashkë, madje unë jam jam pak më rebele në natyrë dhe ndoshta e sforcoj Arlën pa dashje, kurse ja t'i jep një qetësi maksimale që unë nuk di, domethënë dhe ja adhuroj për komunikimin që kanë së bashku dhe për marrëdhënien e tyre kaq të ngushtë. Thonë paktën që vajzat janë më të lidhura me baballarët. Bilës duhet xhelozojmë neve shpesh herë. Ndërkohë Arla, nëse flasim pak për rutinën tënde të stërvitjes, sa kohë të merr ajo? Unë shkoj në stërvitje 6 herë në javë, edhe stërvitja ime zgjat për rreth 2 orë, zakonisht bëjmë diku te 5 kilometra, ndoshta edhe pak më shumë. Në stërvitje merremi me të katërta stile dhe bëjmë distanca të ndryshme. A të pengon Arla në raport me shkollën, sepse të shkosh 6 herë në javë, 2 orë stërvitje, të shkosh në shkollë para ditë, detyrat që duhet të jenë, pra duket sikur është një investim tepër i madh që patjetër në fund duhet t'ia vlej. Është një sakrificë shumë e madhe ja, që ti po sakrifikon nga fëmijëria jote për të thënë vërtet. Për shkollën ndonjëherë ndiem pak atë vështirësinë që ti bësh të dyja në të njëjtën kohë, por jemi mësuar. Po ke dëshirë çdo gjë realizohet. E vërtet, e vërtet. Jo, jam kurioz ta di. Nuk duhet gjejmë asnjëherë justifikime të tilla që kam notin, nuk shkollohem, kam shkollën, nuk bëj dot gjërat e tjera. Çdo gjë realizohet me dëshirë, me pasion, me vullnet, realizohet çdo gjë. Jo, përkundrazi, ne po e bëjmë të diskutim për të marrë dhe shembull, sepse ndoshta ka prindër të pamotivuar, fëmijë të pamotivuar që ndoshta gjen këto justifikime të tyre. Madje unë mendoj se noti ka ndikuar pozitivisht dhe për këtë pjesën, duke qenë se Arlës i është shtuar disiplina, ti marr çdo gjë me përgjegjësi dhe ti jetë më e fokusuar për çdo gjë dhe më ta bësh çdo gjë me pasion. Edhe shkolla domethënë ti jetë plotësuese e pjesës notit. Dhe teksa ne shijojmë këto arritje të drejtanishme, pra po flas ju, shijoni këto arritje, cilat janë synimet për të ardhmen? Atëherë, për mua e rëndësishme është që Arla të jetë lumtur, të bëjë çdo gjë për satisfaksionin e saj, pa pasur impute nga jashtë ose detyrime për të bërë diçka. Në qofë se Arla dhe vazhdoj me këtë ritëm, pse jo të jetë përfajsuar se Shqipëris në lojrat olimpike, si që thamë dhe në jo, fillim të emisionit. Do jetë pa tjetër, nëse shkon me këto ritme. Me gjitha dhe një piesë shumë rëndësishme përveç Shqipëris është të shkuarit jashtë. Pa. Tani, unë jam kurios të di si ka qenë raporti Arles me, le themi, sportiste, të ushtruarit jashtë vendit, pra sepse e dim që sporti jo në shumicën e rasteve ka ato problemet e veta. Por, kur shkojmë jashtë, kuptojmë se çfarë niveli jemi vërtet. Pra, ti ke shkuar, ke bërë kompeticione jashtë, apo jo? Zakonisht shkojmë në Shkup ose në Malë të Zi, dhe bëjmë kompeticione të ndryshme. Më duket vetë jam mirë aty, zakonisht kanë qenë notarë më të mëdhenj, por mirë dolë.
Jo, kjo vlen për të theksuar. Unë nuk do ripa e prekur këtë kupën, sepse më intrigon shumë. Kjo është International Swim Meet Skopje, po, ka qenë në Shkupë. Po, në 2020-ën, ishte periuda më e vështirë, sepse ishte në periudhë Covidi, ku fëmijët e patën shumë vështirë për të stërvitur, po Arla arriti në bazë të pikëve të grumbulluar, në fitoret e garave që kishte, të merrte edhe kupën si notarja më e mirë e kompeticionit. Po, e mbaj mend periudhën e Covidit, edhe ankesat e Angelës, të mamit të Arles, e cila ankohej që ku t'i çojnë fëmijët të stërviten, dhe ishte një shqetësim i vërtet. Po, ndërkohë kupa tjetër? Kupa tjetër është kampionati kombëtar i fëmijëve në 12 shtator, po në 2020-ën, Arla ka fituar kupën prapë në bazë të pikëve të grumbulluara si notarja më e mirë e vitit për grup moshën, sepse çdo kompeticion ndahet në kategori moshash. Arla për moshën e saj është kampionja kombëtare e Shqipërisë në not. Asa bukur. Ju falenderojmë shumë që ishit pjesë e emisionit. Ju falenderojmë shumë juve për ftesën dhe që na dhatë mundësim për të promovuar Arlën si kampionë. Ne jemi të bindur që këtë intervistë do e ruajmë në arkivat tona dhe nuk do të jetë e largët dita që do flasim sërish për Arlën, e cila do të jetë një kampionë. Mund bëj një përshëndetje për profesorin tim. Sadik Memën, e falenderoj shumë për gjitha gjërat që ka bërë për mua. Dhe për dy gjyshet e Ardës që merren specifikisht me dietën. Përveç së kësaj që i duam shumë, sigurisht. Faleminderit, shumë faleminderit. E ndërsa së bashku tani do të ndalemi në një portret të figurës më të re, themi të familjes mbretërore, të Charles, mbreti Charles i III, çfarë personifikon ai, një rrugtim i tij kur në moshën 73 vjeçare, arriti të kurorëzohej kështu pra si mbreti i Britanisë së Madhe.